Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim në YouTube. Jam Silvana dhe jam gati për një video të re. E di se jam bërë shumë pak video. Po, hajde. E di se jam të bërë... Opa! E di se jam të bërë shumë pak video, po realisht nuk po gjej kohen. Edhe me bërë video vetëm të bërë punë shpije të bla bla bla. Ka sens, kështu që preferaj më mirë të bëj pak video edhe punoj me tregu gjëra të ndryshme se sa me bëj gjithmonë të njëjtat video të pastrue bla bla bla. Se du se mami? Oh, shpjet, pujtë mami ty. Si a njerës, është super dashtë, unë është edhe talentat të natë vita si fmi ka, por që nëse qëftë mërzitë, unë kështë vjene të puth, të rokë. Është fiksh një vajzë mirë ditë, një vajzë mirë, shumë e mirë. Dhe me shkru? Koha për me dal pak qetë me sjarën. E të sjarë është kundër dilë, eko. Tada! Dhe ku që babi në gjerën telefon. Atëherë, kena dalë gjirë me mami. I shërë? Gjilë me mami. Kena dalë një dreskalo. Se të shkëpë du të zekë koha. Du dhe në bë një gjirë, por sjarë si shërë që jashtë. Shka në bë gjirë, ku nuk duhet. Dëmë fanë, ka të në rrugën e botë smetës. Dhe në mullë të shkallë që është të mua frutë e ujë, në fakt, pjesa e me, që nuk bëjë. E shjarë. Tatan. Mama. Mama. Pushë mamin. Më thanë, unë në gjithë sekundë i thamë shjarë, së pushë mamin. Shjarë, mi regullë si zët? Mi regullë si zët? Ti mi regullë si zët? Andiamo a giocare là. Andiamo a giocare. Vai, Sierra! Arrivo! Arrivo! Andiamo! Andiamo! Forte! Forte, Sierra! Vai! Mi do il pack, mia crunch, premia, super love. Dimmi! I va pes! Grazie! Oh, aspetta, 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 aspetta. Oh, è caduto, è caduto. Oh. Tadam! Che è Luglia? Ci vorrei. Siamo là. It's a new day. Ashtë ditë re edhe unë përbëm gati. Sot kam vendos, sot dhe më thare, kam vendos pra disa kohë që me fillu me bëm lazer, depilimin me lazer, nuk e di se si ka me funksionu, nuk e di sa ka me funksionu të unë. Unë kam dosht me ba shumë koma për para, por kam me qëta të zanë dhe nuk e kam ba, këshu që me qenë se tesh nuk jap ma sjarës me pi, dimi shpirt. Wow. Me qenë se nuk jap ma sjarës me pi, po vendosi me, kam vendosi me ba tesh edhe sot kam seancën e parë. Nuk e kam idin se si ka me shku, nuk e di nëse ka me funksionu të unë apo ja. Por që sot kena seancën e parë. Unë kam marrë një paket prej 5 seancash, këshu që shofim edhe shpresoj që tjetë si armës ma luj. Shpresoj që tja vlejnë edhe do të rëgaj në video. Normalisht dhe me thanë seancët e një herë në mujë, këshu që unë jam kujtu, oj si arë, unë jam kujtu pak vonë për me ba këto seancat, por që, au, e të të male. Kështu që përbëm gati me shku, para se me thanë nuk e kam i din dhe me thanë është tjera parë që pa i lazer edhe kështu për thjesht i kam thanë që depilimi duhet me ba parë një ditë para me brisë kështu shpia për që të japin e ta edhe kaqë shumim se si ka me shku, nësë ja vlenë ka me ba edhe në pjesë tjera trupit, për për momentin kam vendosë me ba vetëm kanë për i të gjuni e poshtë me thanë. Se fatmirësirë se nuk është sem në e leshatu ke malën. Edhe kohëm u ba gadi, edhe me shku, shpejt e shpejt, se kam takimin i tesh, por në përpres Donaldin që t'vinë me majtë këtë sherin e vogel, edhe me shku.
Se të pakrytin të kamera. Ndërko kam prej dhe me këflok në baluke edhe me anrejt baluke të këshu që. Kja, është e mirë që të rritën flok, por që është edhe keqë në ko kam fillu të ba një... Kam bërë disa krim në për fytyrë edhe fatmirësisht. Po më pëlqyjnë se si më rajnë fytyrë. Kanë fillu e vash a vash. Saluta! Bye bye! Ko që ndona për me shku për mba lazeri, është një super dit edhe gjuna me kalu në shpi edhe është ndalë me ba një piknik, sepse është zetë, okej, okay, kur jenë hige është pak fresk, po që do të bedalë njërës shionin të ditë të zeta. Në ko flotemi po rritën një të ditës. Dhe më është gjithmonë më shku të një ajta për rëkyri, është edhe pjesa estetike, kështu që... Let's go! Kjo është vrasësia qime dhe të papë. It's a new day, unë sapë në roba sjarën edhe lavë faqet. Kështu që është koha për me bërë skin care-in edhe unë po filloj me dy gjana të ndryshme. Unë i kam ndru kremna që kam pas sepse nuk po më bashin efekte dhe po vazhdoshin me mdallë puqa. Unë arë sot kam një ulla, por fatmirësisht puqa nuk kam. Kështu që për mua është një arritje. Edhe dhe më thanë, unë e ma përpari kam përdor tonë kremna ti kam përdor shumë cilësor sepse kam pas njëri të besushëm që mi ka sugjeru, por që të fytyra jeme nuk kanë dhanë efekt. Edhe për e disa kosh, për ma shumë se një vitit kushinë jam, pushinat e mi e marë blejnë të Bottega Verde, nuk di nëse e keni në gju, edhe janë kështu bio, edhe kam vendosë mi marë të dhonë edhe kam marë një krem kundër diellit, edhe që është edhe hidratus, kam marë edhe një vitamin C që sa po vranë të tokë, kam marë këto dyja, edhe kam fillu me ba me këto dyja, kështu që ka fillu pak me mu që të suftyre eme dhe mu zbardhu pjesa njullave, kështu që shofim. Edhe koha me vu vitaminën C. Unë jam mundu që gjithmonë mos me ba video skin care bla bla bla. Sepse para nuk jam personi duhur me i bazë pëse unë kam një fytyrë problematike. E dyta, së di pëse si kam pa. Kështu që i njëra një flokë të mi. Ka ardhë kuha që unë sot me ba, edhe kam provu me marrë edhe për këta rrëth të syve. Që mu janë skandal, por që realisht nuk ban efekta si gjo. Edhe në këtë moment është koha me vu hidratusin, bjerë pak kësira, grazie. Unë ka marrë këtë këtu. Si a bjerë mami krimi? Grazie. Po e mami? Si a sajtë që më shemë krimi, na? Që ishte dhe be. Në vëhanë gjithë mund kur me nësi me ba video. Unë janë lavatricet e këshive në sot janë të pastru bari, nuk di dhe me thanë, kam gjithmonë një fat prej, nuk e di dhe me thanë. Tada, kuha me sistemu flok, të në ju e diri që unë spaj make-up, as vejtu dhe nuk e heku, por që më të kanë imun zotit e ke pjesa vejtu dhe me mësë me pasë shumë. Kështë të skin care për që unë bajnade, thash, është këj kremi vitamin C, se arë bjerë pak. Edhe kremi djelit, është 20% me të mërojt. Edhe kështu që këta dy janë momentalisht që unë jam të përdur në fëtyrën teme. Nërku kam edhe një krem shumë të rëndësishë, që është kremi djelit, që është kja buba këto, që ka flokët buba gjaj. Pua. Saluta, ciao! Nërko, në këtë moment është koha që me sistemu pak tulipanat.
është kohet që me sistemu pak të tulipanat. Unë e kam qysh të dilin që i kam, se do është e premte. Edhe... Më kanë thanë që duhet të minë shuin për dit. Edhe po fillaj baj, dhe më thanë shofë sa tha mund të të zgjasin realisht. Kanë fillu të vysh, të rrull, por që... Një kushin e jajme që e ka pak habiri ma shumë se unë. Ka thanë se si me i bom, ka thanë me qitë një aku. Edhe një monetë, që ku i kam marrë monetë të në nuk e di. Ah, okej. Okay. Edhe më ka thanë që me ndru ujnë për ditë, kështu që me i hek gjethë. Se gjethë kryoj mikrobe, më ka thanë. Edhe shofim se sa kanë me më zgjatë. Unë do me i shkurtu pak, sepse e më bërë shumë. Edhe ma shkurt, nërkua është sjara gjithmonë në mund. E sjarë, që duhet s'kjo të të shto me po. Ti këtë li parat një vend një kanë ndërru për pashk, mua dhe sjarës, një bëqit, e një kanë ndërru. E sjarë, kush një kanë ndërru lule, të ma? Nana? Një kanë ndërru nana? Nana gjithë e sjarës, një kanë ndërru. Edhe shofim se sa kanë me gjatë. Caduto. Pensa. Pensa, non aspetta subito. Crema un po'. Normalmente se ci vuoi mettere solo tripana e un brish. Porcio calmente qua. O, që ja bje mamit. Gratëse. Edhe është ke këto. Ishtë me vokel, por që shukim se sa ka me dru. Qera të që. Qera ka pa mamin të bëdë foto. Edhe të merë lullit edhe i baka dhe qera. Po të bëjnë mamin foto, qera bëjnë foto. Qëtu undu me cilësu, dhe me thamë. Nuk thamë... Se më nëndraj pak tim. Nuk tha mon që do mundohem me ba një video një avë, sepse po e shra që nuk po mundohem me i ba. Edhe ashtë të kotë me thanë po baj një video, po baj dy video. Si ishtë du që kam qefë që me ba sa ma shumë video, kam qefë që mos më shput për YouTube-it, por aktualisht në këtë periud jam shumë me njërkume. Edhe nuk po rri me gjithë kohen për asë gjakë, shtu që po fillaj edhe po thamë që do më nëmë e ba video sa më shumë, nuk e di sa ka me arrit, nuk do të tha ma bani subscribe, bani like, follow, ja, sjarë mes me lujma. Edhe nuk do të tha ma se sa, sepse e kam pojtë që nuk i bani, kështu që unë për që i finë të më do vazhdoj me ba video, aqë sa të mundë, një video në mujë, dy video në mujë, nuk e kam i din. Unë do vazhdoj një ko normalisht prapë youtuberat që unë kam qef, e sjarë në përqen fikën dhe dritën, youtuberat që unë kam qef, drita, okej, okay. Youtuber që në kam qesh normalisht, por që nuk thama se do baj një video, dy video, se nuk e di sa kam e më. Edhe këtë video po e më dhe këto. Bashkë në më pa të video tjetër që nuk e di kur do jetë, por që dhe atëherë, bye bye!